së shpejti, brenda disa muajsh do të zgjidhet presidenti i ri i Shqipërisë. Gjithçka po bëhet që procesi i zgjedhjes të degenerojë në një emërim që të duket se nuk kishte rrugë tjetër. Disa tipa kujtojnë se zgjedhja e presidentit bëhet nga populli dhe shfaqen si kandidatura jashtë kuvendit, gjesharake. Kurse zgjedhja bëhet nga kuvendi me aq vota sa socialistët i kanë. Opozita e re, e vjetër, e vërtet apo e pa vërtet, e bazës pa deputet apo e deputetve pa bazë, e ka braktisur çështjen sikurse braktisi mandatet, zgjedhjet lokale dhe tani gjoja nuk do të përlyhet me presidentin. Përsëri bojkoti proceseve. Opozita e deputetve pa bazë e ka bërë edhe më dyst rrugën sepse deklaron se dashka një president me profil politik. Mamaq, dhe si e do edhe qeveria. Lëre po dëgjojmë që opozitar po thonë se presidenti nuk ka pushtet, kotësht, vetëm ceremonial. Pra, nuk ja blen angazhimi. E kanë shitur këtë çështje ose nuk kanë këllë që ta përballojnë ose të zhytur në poste dhe zgjedhje brenda partisë, kanë harruar se ekziston Shqipëria. Duket sikur presidenti është i dobët. Në fakt, kështu është kthyer realisht roli dhe statusi i presidentit prej dekadash. Por, kushtetuta sado e ka cunguar kompetencën e tij, përsëri nuk pengon që të dali dikush që ta trajtojë dhe interpretojë kushtetutën ndryshe, si duhet, dhe jo në mënyrë të përulur, duke ja lënë të gjitha pushtetet kryeministrit. Por si? Po ja, presidenti si shtetari më i lartë dhe përfaqësuesi i unitetit të kombit nuk ka përse eri prapa dere kur mbajn mbledhje ndërkombëtare, kur vendosen fatet e vendit. Si është e mundur që e mbajnë në tokë, të zbritur nga avioni, kur ai duhet të jetë atje, në mbledhje ndërkombëtare për të marrë vendime dhe angazhime ndërkombëtare. E ka braktisur kot politikën e jashtme, përse të ri prapa derës. Përderisa është përfaqësuesi më i lartë interesave kombëtare, është ai që duhet të jetë lojtari kryesor bashkë me kryeministrin si ndihmës së tij. Pra, që të ketë dorë në integrimet evropiane. Ministri jashtëm duhet t'i raportoj fort edhe ati. Pale, është komandant i forcave të armatosura. Të gjitha operacionet ku Shqipëria integrohet në NATO, nuk ka se si mos i ketë nën kontrol. Është ai që kryeson palën shqiptare në negociata për të shlyer detyrimet tona ushtarake me NATO. A i e mëron kryeministrin dhe qeverin. Nëse zgjedhjet nuk janë të lira, të barabarta, të fshehta, a i nuk ka përse i certifikon ato, pra ka mundësi të ketë nën survejim edhe proceset elektorale. Kryeministri duhet të mendohet mirë kur shkon për ta mandatuar dhe e mëruar qeverin. Ministrat, pa u bindur se vlejnë, presidenti i kthen pas po të dojë, pra kërkon të propozohen duke marrë pëlqimin e tij para prag. Pse pak pushtet është për presidentin nëse dëshiron ta ushtrojë? Pale, edhe antar të gjykatës së lartë apo asaj kushtetuese ka të drejtë të emëroj. Pra, mund ta shndërroj këtë pushtet që atje ku luajn fatet e drejtësisë shqiptare, të ndikoj, madje fort. Mund të iniciojë indirekt referendume duke bërë aleanca për këtë me deputet të ndryshëm dhe duke i nxitur ata ta çojnë vendimmarrjen në popull. E tjera pushtete që nuk do të duhet të ishin braktisur, e lën kështu pas dore. Opozita në vend të kërkojë që kandidaturat për president të dalin në seancë të kuvendit dhe të shpalosin idet dhe projektet e tyre për kompetencat e ushtrimit të detyrës të presidentit, fle. Dëgjojnë edhe kandidatura për poste nën punësish, gjysmë të lartë ose të mesëm të administratës në komisione, kurse kandidatura për president nuk ftohen në kuvend për të gjimë. Kandidaturat duhet të dëgjojnë të gjitha, pastaj votimi. Opozita bën gabimin e radhës që nuk propozon kandidatët e vetë, nuk hap rrugë për ata që të shpalosin platformën e tyre presidenciale dhe të dëgjojnë nga deputetët. Ne kemi një president që po të ketë vullnet, kur ajo, vendosmëri, mund të jetë i fort, dhe të mos i anashkaloj kryeministri pushtetet e ti, por t'i kërkoj
dhe ti marë si pas kushtetutës. A duhet një president që të mos ketë negociuar postin e ti me kryeministrin dhe forcën politike që ka shumicë në kuvend. Negociat e tipit, unë të bëj president, por ti do jesh vetëm formalisht sepse president dhe kryeministr do t'i jem unë. Ky do t'i ishte një president normal? Nëse president i ardhshëm nuk do të kërkoj t'i marë këto kompetenca dhe të tjera që kushtetuta nuk janë dalon, por do t'i falë në tavolin, sigurisht. Është kryeministri që do t'i rëmbejë të gjitha pushtetet dhe as do të pyes se kush flen në pallatin e brigadave, në kafazin apo burgun prej Floririt.